Dhe në fakt të kjo do t'jemi të fokusuar tek sjellja e infermierëve ndaj pacientëve. Ne kemi parë sjellje të ndryshme në fakt deri tek lënia pa ushqim, pa ujë, pa ndërruar. Por edhe raste kur merret karta e vidhen parat në mënyra flagrante. Ndërkohë, çfarë ndodhi me këtë vendim, pra me gjykatën që është dhënë pra nga gjykata e apelit për Ronida Hysin. Kam kolegun Arsen Rus. Arsen, përshëndes. Përshëndetje, ide ka qenë një kërkesë e ish kryeprokurores Arta Marku, sot prokurore e prokurisë apelit në kryeqytet për të liruar nga qelia për shkak se ka një bebë 2 vjeç për të rritur Ronida Hysi dhe për shkak të kushteve ekonomike dhe divorcit nga bashorti ku nuk ka askënd që të kujdeset për fëmin, gjykata apelit ka pranuar kërkesën për të ndryshuar arrestin në burg në masën e arrestit në shtëpi Ronida Hysi deri në përfundim të hetimit për vjedhje me anë të shpërdorimit të detyrës ka rezultuar se duke marrë një kartë kreditit e një prej pacientëve që ndëruan jetë në COVID-1 pra spitalin infektiv tek Nën Tereza, Ronida Hysi mundi të tërheqë 8.000 lekë në disa pjesë nëpërmjet bankomateve. Ndërsa sot kemi po ashtu një seancë mjaft të rëndësishme, cila do të nisë vetëm pas pak minutash nga gjyqtarja Gjina Memlika këtu në dhomën penale të kryeqytetit, ndërsa prokurori Bledar Valikaj ka kërkuar të paktën për 4 të ndaluarat si të dyshuarat përfshirë në mashtrim dhe shpërdorim detyre, masën sigurisë arrest në qeli, se cila do të jetë vendimi i gjykatës mbetet për tu parë, ndërsa ky hetim sipas prokurorit vazhdon të jetë i hapur në spitalin COVID-2, njohur ndryshe edhe si Shefqet Ndroqi. Ndërkohë, sigurisht çfarë thot baza ligjore ose si merren vendime të tilla dhe nëse ligji apo pra gjyqësori dhe prokuroria veprojnë në një moment të tillë, kemi të bëjmë pra me shkelje apo ndoshta më shumë është dëmi moral që është shkaktuar? Të paktën edhe në shpjegimin e urdhër ndalimit, por edhe masave sigurisë, dëmi moral është një pjesë e konsiderueshme dhe tronditja e psuar nga pjesa e shoqërisë për veprimet e paligjshme kryer në spitalin Shefqet Ndroqi, por nga ana tjetër është edhe veprimi penal, pasi është konsumimi i veprës penale, shpërdorimi të detyrës duke marrë para dhe vjedhje nëpërmjet të mashtrimit, përfshi edhe 4 të ndaluarit e radhës me styre Mira Bushin infermiere, Sheqire Koçin infermiere, Sidorela Çelën infermiere dhe Rukie Hoxhajn, kolegen e tire Aldervishit sanitare në COVID-2. E kuptoj. Ndërkohë Arsen, nëse ka diçka tjetër çfarë presim sot nga gjyqësori? Si do t'jetë dita e sotme? Vendimi më i rëndësishëm që pritet ditën e sotme, ndërsa po ashtu pritet të zbardhet edhe një vendim i dhënë nga gjykata e posaçme kundër krimit të korrupsionit për një ndër grupet e strukturuar kriminale të cilët merreshin në fakt me trafikimin e qenie njerëzore, e konsideruar si dosja 272, pritet të zbardhen vendimet për 15 të arrestuarit në operacionin 272 ose One If By Land në vitin 2018. Faleminderit Arsen për gjithë sa sole në vëmendje.